Shuhet në moshën 82 vjeqare shkrimtari dhe përkthyë si njohura mi Kasoruho, si pasu e një sumundje në mushkri, Kasoruho ka ndruar jetë mbrumjene djeshme. Kalvari rëndi diktaturës komuniste nuk e pengoja spaka mi Kasoruhon të kryon të thesarin e ti intelektual në përmjet veprave të shkruara e të përkthyera. A i lindi në Tiran më 1932, Kasoruho është autorit disa librave, një angë thë më shekullori vitit 97, qmimi i një ëndre, botuar në Italinë vitin 2000 midis shjelit dhe burgut dhe romanin autobiografik i kje nga trili i përëndive. Amik Kasoruho ka përkëthyre në Shqipve pra nga Pirandello, Isabella Lend, Harold Robbins, Patrick O'Brien, John Selby, e të tjerë. Amik Kasoruho është dekoruar nga Presidenti Republikës më 29 torë 2012 me urdrin deri kombit me motivacionin personalitetit të shuar të kulturës komtare që si përkëthyre si është zakonshëm, si shkrymtari rral, publicist, poete, artist, e pasuruja të duke i dhën vlera dhe cilësit e reja, intelektualit atë detarë që u bëndër shembujt më do me thënës të qëndresës o papër kullur ndaj persekutimit të diktaturës komuniste, duke treguar reguar fitorin e dinjitetit njërzor dhe integritetit moral, e duke u bërë pikë referimi në historinë e kulturës komtare. Intelektuali ka sëruho, gjithashtu ka fituar një sërqmimesh, si e i speciali juris në konkursin X-Centra për shkrymtaret e migrant në vitin 99. Në vitin 2000 ka marqmimin si vitas Arbëria 2000 Kalabria, për mirë mbajtje në revistës italo shqiptare të arbreshve katundi yn, shkrimtari dhe përkthuesi njohur e si bërjetën e ti me sitalis dhe Shqipris.